2015, nisi linja, u bën maj rreth 60% e linjës, tani kanë fillu së montimin me datën 21, me datën 25, mësi me 21 kam që informacionin e të rret, dhe i kam thënë, më prit, të komunikojmë bashkë, pse në trajtoni si sklever. Ka disa vjetë që në nuk kina ujtë të pishëm. Kina shko të drejtori ju i selësit, e kina shku në shiak, e kus kina shku, edhe na kanë thonë dhe të bim ujë. Kanë prun ujë një javë, edhe në kryt javë se dërimësët, para 15 ditë, 20 ditë, na kanë prun vetëm 5 ditë ujë. Ka një herë në 2 ditë, 3 ditë. Edhe ne për këta ujë, në qohë se inat barabartë, para ligjit, thot paguj, po paguj, me drejtën që më të kanë për ujë, mu nuk ma e pa të drejtë. Në shia ka një shafë zota e nej, lahen makinat, kurse të nësë zvenë. Ka qënë tupi një 700 fike uj, para 10 vjeç e hoshin e u shumë firmave, asë i pëjtë. Duke fillu nga nacionalja, dhe të kë lagja këtyme vlatërimi, kompleta i rrugë nga 2012 a këtër është pa uj. Para, 2013 këne pas orarin 6-8. Tani vjen 8-9 gjysë, bjezotria ka që uj, vjen provon pompën, nuk si thas uj asë një gjonë, thot hajde boj kontratën, unë i thash do të një surdo. Thash ja, thash lekët vita be kontratën unë, mësjel uj, jo thot uj s'ka.